Njeriu i cili është i vetëdijshëm se si funksionon ky ligj i jetës, ky ligj i sprovës, nuk ka se si të mos jetë optimist. E keni parë gjithmonë jetën kështu, me optimizëm? Po, me thonë drejtën, prej se di, po, po mendoj nëse ka një pjesë të jetës prej cilës mund t'i referohemi asaj, me thonë si përvoj personale, po, gjithmonë dëshiroj t'i shoh gjonat me optimizëm. Po, me thonë drejtën, bujar, unë dëshirën për ta mësu Kur'anin komplet, e kom t'ka hershme, t'ka hmatshme, ndoshta si 5-16 vjeqar duke qenë në bankat e medreses Alauddin, kom pas dëshirë dhe pa ta fillu disa herë, mirë po ja që nuk shte qenë shkrume, mas mirë ti me thonë, por mës mjallon fajnë askujt. Pas ta edhe gjatë studimeve, ashtu t'kam pas disa tentativa, dhe kishte dash Zoti që atëherë kur ndoshta i kom përjetu ditë më të randa të jetës time, s'paku deri tash çka vlen me u krahasu, nga se kam qenë i burgosën në burgjet Serbis, madje koha kur elhamdulillah Allahu ma mundsoi me bë memorizimin e Kur'anit, kanë qenë ndoshta ditët më të vështira të burgut, për arsye se ishte kohë e vetmisë, kur farë shosrije nuk kisha e kështu me radhë, ishte situatë jashtë zakonisht e randë, me parametra njërzorë situatë e pashpresë. Mirë po, unë i thash vetës, nëse Allahu më ka dhonë ymër ose jo, pa më varësisht që ka vendosë Allahu që të ndodhë me mu, tjetoj apo të vdes. Më mirë është nëse jetoj, tjetoj me Kur'an, po dhe nëse vdes, më mirë është vdes me Kur'an. Edhe këtu njeri ju e sheh, po mendoj e sheh atë dritën që theti në fund tunelit, këtu jetësot optimizmi, shpresa, e cila pastaj bëhet burim energjie për të përballë edhe me të pakantshmet e jetës, po njëkohësisht bëhet burim force edhe fuqie edhe për të vazhduar atë. Çfarë mësimi keni nxjerr nga kjo periudhë? Derisa në gjendje keni mësuar Kur'anin. Po, me thon drejtën bujar, me madhon pasunin e dunjas që tash nuk e kisha çbo atë, po mendoj, nuk e kisha ndru me pasunin e Kur'anit që Allahu i madhruar më ka begatuar me të. E tash, duke qenë se në qasi situata edhe rrethana të vështira e kom mësu Kur'anin, unë mendoj se ajo sprovë për mu pas ka qenë hajër. Sikur edhe shumë aspekte tjera, pra të njëjtës sprovë, ose edhe të sprovë e tjera me cilat njëri eventualisht përballet. Po është diçka të cilën ti e ke realizua dhe Allahu ta jep, po mendoj, në atë pakon e sprovës ta fsheh një dhurat jashtëzakonisht të çmueshme, që njeriu nga njerë edhe mund të mos jeti vetëdijshëm, se ajo ndodhet aty, mirë po pasi që të ndodhë e sheh urtësin e Allahut fuqiplot. Po mendoj unë shumë e natyrshme që në mirëqenje njeriu me thith begati, mirë po në sprova, mja pa hajrin sprovave edhe me dalë jo vetëm fitimtare dhe nga dhënjyës, po me dalë edhe shumë i bekum, po mendoj kjo është veç mirësia e Allahut fuqiplot.